Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Perëndia na kërkon që ne t'ju nënshtrohemi autoriteteve. Çdo autoritet në botë është i bën nga Perëndia. Autoritetit nuk i binder sepse është njeri i perëndishëm, por sepse është në autoritet. Zoti ka një qëllim për personin që ka zgjedhur të drejtoj. Në letrën e parë të Pietrit, kapitulli 2, vargu 13. Në nënshtroni pra për hir të Zotit çdo pushtetin njerëzor, qoftë mbretit si më të lartë. Në një vend tjetër thuhet qoftë dhe Cezari. Në vijim juftoj të ndiqni pjesën e tretë të mesazhit në nështrohuni, ka pastor Shkëlqim Baraku. Dikush më thot, po e në me rogjën, kush e vendosi? Po Saddam Husseinin kush e ka vënë? Unë po ju them, nuk ka autoritet që nuk është i vendosur nga Perëndia. Qoftë Saddam Husseini, qoftë Enver Hoxha, qoftë George Bushi. Nuk ka autoritet që nuk është vënë në këtë botë nga Perëndia. Ne kemi një shprehje të bukur popullore që e shkollaj për ta kuptuar. Ka gjetur, themi ne, tenxherja kapakun. Dhe nuk ka kapak që nuk është vendosur nga Perëndia mbi tenxhere, që të vej fix. Por, dua të shpjegoj këtë që mos ngatroheni në një gjë. Se je vendosur nga Perëndia, kjo nuk t'i jep shpëtim. Bibla thot, kushdo që thërret emrin e Jezus Krishtit për shpëtim, do të shpëtohet. Bajeni mend mirë këtë. Kushdo që thërret emrin e Jezus Krishtit për shpëtim, do të shpëtohet. Por, jo ai që është kryetar shteti. Por të thërrez kryetari një shtetit, emrin e Jezus Krishtit për shpëtim, do të shpëtohet. Edhe Saddam Husseini, po të thërrez emrin e Jezus Krishtit për shpëtim, do të shpëtohet. Po të bëj betejë me të luftoj, e ka të mundur, e ka të humbur betejën. Pra, se është kryetar pushtetit, se është i vendosur nga Perëndia, kjo nuk do të thot as pak se ai do të jetë lartë në qiell. Por, nëse është vendosur, nëse është autoritet, bindju dhe në nështroju. Binduni autoriteteve. Binduni. Shikoni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përparuar në ekonomi, përpiqen të ruajnë paqen, të kenë entuziazmin e Perëndis, aq sa munden, por në krahasim me pjesën tjetër të botës, atje është entuziazmi i Jezus Krishtit më shumë se në çdo vend të botës. Dhe çfarë ndodh? Populli amerikan i nënshtrohet shtetit. I nënështrohet autoritetit si autoritet i vendosur nga Perëndia, nuk them absolute, por më shumë se çdo popull tjetër dhe më shumë se çdo kombë tjetër. Nëse shikon greva, demonstrata, e shikon në vendet që vuajnë më shumë, shikon greva, demonstrata, ku qeveria nuk lejohet të punoj e qetë. Nëse ka qeveri që punon e qetë, është qeveria amerikane sepse është me shkujdesur nga këto gjera, nga ky lloj rebelizmi, apo nga ky lloj kryengritje, apo nga këto lloj demonstratash. Unë e di që veritarve i vjen mirë po të dëgjojnë këtë fjalë, tash kur ta dëgjojnë në radio. Që sa mirë të mos bëhet asnjë demonstrat, asnjë gjë. Po është gjë e mirë të bindesh pushtetit. Opozita thotë jo, ne duhet të ngrihemi sepse ka padrejsi. Kur opozita merr pushtetin, thotë mirë e kishte ai pastori. Të mos ngrihemi. Pra, binduni pushtetit shtetëror. Binduni pastorit tuaj, është autoritet i kishës. Jam unë, apo kushdo që tjetë, binduni të parve tuaj. Që qërë thot Biblia? Në letrën e parë të Pietrit, kapitulli 2, vargu 13. Në nështroni pra për hir të Zotit çdo pushtetin njërzor, qoftë mbretit si më të lartë. Në një vend tjetër thuhet qoftë dhe Cezarit. Që është tiran, është diktator, është tiran. Qoftë dhe këti tirani, bindjo, nuk ka diskutim. Nuk i bindesh sepse është kristian. Nuk i bindesh sepse është njëri i perëndishëm. I bindesh sepse është në autoritet dhe ka vendosur Perëndia. Zoti e di pse ka zgjedhur atë njëri. Dhe në Hebrejnë
është shumë e qartë për kishën. Në kapitulli 13 në vargu 17, thuhet, dëgjoni të parë tuaj, në nështroni atyre, sepse ata rinë zgjuar për shpirtra tuaj, si ata që duhet të japin logari, që të bëjnë këte me gëzim dhe jo me pëshërtima, sepse kjo nuk do t'ju silte dobi. Me vëmendje këtu, binduni të parëve tuaj, flet për kishën, sepse ata rinë zgjuar, sikur se duhet të japin logari për ju. Dhe kjo nuk do t'ju bënde dobi në qovë se ju nuk do t'ju bindeshi dhe nuk do t'ju në nështroheshi të parëve tuaj. Por nëse ju në nështroheni, do t'ju siel dobi. Çfarë ndodh? Nëse krenaria nuk të lejon të në nështrohesh tek pastori dhe tek pleqët e kishës, nuk ke dobi. Kështu thot Bibla, a e besoni Biblën? Është fjalë e Perëndis. Dhe thuhet, dëgjoni të parë tuaj, në nështroheni atyre, dëgjoni, në nështroheni. Flisja me dike, dje, nuk e shtu në kishë, por në një farë mënyre, a i fliste me mua, unë jam pastor dhe a i duhet kishte këtë ndjenjë, por ti s'mund, unë nuk mund dhe ta diktoj, asë një në kishët, i them, unë jam pastori dhe jam i pari juaj këtu, tani ju në nështromën i mua, jo, kjo gjë nuk vjen me diktim, kjo vjen nga Perëndia tek ju, jo nga unë, nuk jam unë a i që them, Biblia thot, në nështroheni të parve tuaj, në nështroheni të parve tuaj, që ata ta bëjnë të punë me gëzim dhe jo me pshërtima, dëgjojni dhe pasaj në nështrohuni, dëgjojni dhe në nështrohuni. Unë i flis një dikujt, a i theshte, jo, se kjo këshu, po shiko, se ja, Biblia thot, po jo, unë e kam parë që shmë mirë këshu, nuk ishte vesh të dëgjonte. A mundet të ketë në nështrim? Një njëri që s'ka vesh të dëgjoje, a mundet të ketë në nështrim? A mundet të jeti në nështruar një njëri që ti thua, shiko, kjo gjë është gabim, e di, kjo gjë është mirë, e di. Do më thënë, kjo gjë që të bëhet mirë duhet e di. Që të ecë puna më mirë në këtë fushë e në këtë pjesë të jetës tënde, e di, thot ai tjetri. Çfarë mundi flasësh ti njeriu? I nënshtruar është? Ky s'ka vesh të dëgjojë. Ky njeri nuk ka vesh të dëgjojë. Prandaj nënshtroni autoriteteve, do të keni bekim. Do të keni bekim. Nëse nuk nënshtroheni, nuk keni dobi. Është e shkruar në Bibël, sepse kjo nuk do të sillte dobi mos në nënshtrimi ndaj të parëve tuaj. Çdo lloj i parë është i vendosur nga Perëndia. Jezusi u nënshtrua. Jezusi u nënshtrua, aq poshtë sa u tallën me të. I hodhën pelerin mbretëror, mantelin mbretëror, dhe i thanë, oh, ti je mbreti i Judenjve? Edhe i godisin nga mbrapa, edhe i theshin, gje, kush të goditi? I vun kuror, dhe po talleshin me te, a i mund të merte kurorën dhe ta ishte. Dhe mund të vinin 1 miliard engjëj, dhe të benin hi dhe plur, dhe mos kishte me eksistencë në jetë në atë vend. Dhe Jezusi të lartësoj që lartë në qjellë. Jo, a ju prull, ata i vun kurorën me gjemba, a ju pranoj kurorën me gjemba. Ju në nështrua, gjukimit të padrejtve, e ju nuk i nënshtrojni gjykimit të fjalës së Perëndis, të drejtëve, të shërbëtorëve të Zotit. Ai ju nënshtrua pushtetit shtetëror që kishte aty, sepse ishte i vendosur prej tij. Nuk ka pushtet që nuk ishte vendosur nga Perëndia. Dhe nuk ka të parë që nuk janë të vendosur nga Perëndia. Kajfa dhe Anania, të dy këta e quan Jezus Krishtin, e akuzuan, e quan tek Pons Pilati dhe morën shënimin, dhe shkrimin, e morën me shkrim dënimin, të dënohet Jezus Krishti me shkopinj edhe në kryq. Të rijet fillimisht me shkopinj dhe pasaj të kryqëzohet. Shkuan dhe e morën. Ai ju nënështrua gjykimit të padrejtve, edhe të njerëzve religjozë, edhe të pushtetarve. Pse ju bind fjalës së Perëndis? Bind ju të parve. Pra, ju nuk ju kërkohet të përuleni dhe të nënështrojeni deri në këtë lloj gjykimi, të kryqëzoheni. Këtë gjë e ka bërë Jezus Krishti për ne të gjithë. Amin. Është bekim i madh që Jezus Krishti e ka bërë këtë. Në Marku 12:17, është edhe në ungjitë e tjerë. E pyetën Jezusin për ta provokuar nëse duhet t'i bindeshin pushtetarëve apo jo.
Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre, i jepni Cezarit atë që është Cezarit dhe Perëndis atë që është Perëndis. Dhe ata u çuditën nga ai. Ai nuk tha që Cezari s'është i Perëndis, por tha, jepjani Cezarit atë që i takon atij. Dhe Perëndis jepini atë që i takon Perëndis. Ti nuk mund të japësh Cezarit dhe të mos i japësh Perëndis. Por edhe nuk mund të japësh Perëndis dhe mos i japësh Cezarit. Se cili do të japësh atë që i takon. Pra do të respektosh të gjitha pushtetet. Me në nështrim. Shikoni këtu. Ne patëm rebelim në 97-ën. Dhe themeli i rebelimit ishte mos në nështrimi. Dhe duke sigur mos në nështrimi, erdi nga baza, erdi nga populli, erdi nga natyra që kemi ne, erdi nga rajoni, nga origjina që kemi në rajonin tonë, në Ballkan, nuk është shu. Nëse ti nuk në nështrohesh tek të tjerët nuk do të në nështrohen ty. Le themi je pushtetar, je qeveritar, je president, je kryeministër, je ministër, çfarë do që ti jesh, nëse ti nuk je në nështruar edhe ndaj babait tënd, edhe ndaj fëmijëve të tu, edhe ndaj gruas tënde, edhe ndaj burit tënd nëse je grua në pushtet, askush nuk do të në nështrohet ty, sepse sytë e Perëndis nuk janë më në ty, dhe ti do t'a vuash këtë, edhe kjo u vojt nga e gjithë populli, as populli nuk në nështrua, ligjit edhe pushtetarve, por as pushtetarët nuk në nështruan ndaj popullit. Dhe nëse ti nuk në nështruash, ne kishim njerëz të pa në nështrushëm, dhe në qovë se ti ke njerëz në krye të pa në nështrushëm, dhe ti do rebelosh, dhe këtu ka një problem, sepse bekimi Perëndis nuk është më në këtë vend. Ne të lutemi që fryma e krenaris si një mallkim të largohet nga kombi ynë. Nuk flas për atë krenari që ka nevojë çdo komb të ketë të mesë të mburet, të mburet. Ne le të mburemi që krishterimi është përhapur në Shqipëri në kohët më të hershme, në kohën e apostujve. Le të mburemi me këtë. Le të mburemi se ne kemi ecur për një kohë të gjatë sipas fjalës së Perëndis. Le të mburemi se ne jemi një popull i lashtë që kemi ecur nën bekimet e Perëndis në kohën kur ne adhuronim dhe mbanim duart lart drejt Perëndis. Le të mburemi që ne jemi një kom mikpritës, është gjë e mirë. Po të mos mburemi që nuk i nënshtrohemi njëri tjetrit. Ne më së pari nuk nënshtrohemi njëri tjetrit, dhe nëse ne mbjellim krenarinë dhe mbjellim mos nënshtrimin, atë do të mbijë, ajo farë do të mbijë. Nëse ti thua popullit tënd, kombit tënd, mos u nënshtroni, ne jemi popull që nuk nënshtrohemi, sepse nën tekst jashtë ne nuk ju nënshtrohemi armiqve, dhe në praktik ne nuk i nënshtrohemi as edhe një autoriteti. Atëherë edhe ty si autoritet nuk do të nënshtrohet njëri, sepse ti po jep këtë mësim. Në literaturën tënde ti po jep këtë mësim. Në librat e tu, në shkollat e tua, ti po nxjerr këtë mësim, këtë edukat. Mos u nënshtroni. Dhe atëherë populli tënd nuk të nënshtrohet as ty, sepse ti ke mbjell rebelim. Dhe do të korrësh fortunë, është normale. Jo vetëm kemi krenari. Por na pëlqen të jemi në krye gjithashtu. Hap derën e makinës, të gjithë sulmojnë të zënë vendin e parë. Ynin në autobus, të gjithë sulmonin për vendin e parë, se i zinte makina, kishin e i farë të drejte. Hap eshen dyert e trenit, të gjithë sulmonin të zinin vendin nga pengjeria. Të gjithë deshin një krye. Të gjithë duam të jemi në krye. Pse? Na lodhë, ajo që ti në nështrojemi ati tjetërit. Ne të gjithë duam të jemi të parë. Na lodhë që të jemi të dytët. Gjdo nënë, gjdo prind, edukon fëmijin e vetë, i thotë, ti jesh i pari klasës. I themi kështë? Ne ju themi, shpeshherë dhe pasaj kafshojmë gjuhën, pse duhet jeti i pari? Le të jetë në vendin që është. Dëgjuat pjesën e tretë të mesazhit në shtrohuni nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuele@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.